Qeveria e re nuk ka asnjë mundësi për të zgjidhur krizën e krijuar në buxhet. Ekspertë ekonomistë qarojnë se qeveria e re ka duart e lidhura për të ndërhyrë në uljen e deficitit në buxhet për pjesën e dytë të vitit. Sipas ekspertit Arjan Kadarea, nëse do të ndërhyej për të përmirësuar situatën, kjo do të rrezikonte ecurinë e ekonomisë në vend. Për sa i përket masave që mund marrë qeveria e ardhshme, unë mendoj që hapësira për këtë vit është e reduktuar, pra nuk këshilloj që masa të ketë masat forta fiskale për deficitin. Duhet me çdo kusht që ekonomia shqiptare të mos bie në recesion. Po të njëjtin qëndrim ban edhe një tjetër ekspert i njohur. Sipas Zef Preçit, ndërhyrjet mund të realizohen vetëm vitin që vjen, pasi nëse do të tentojë të ndërhyejë në buxhet, kjo do të fuste në krizë ecurinë ekonomike. Rishikimi i përparësive buxhetore lidhet më shumë me vitin që vjen sesa me vitin në vijim. Qeveria e re duhet të jetë shumë e kujdesshme për të mos cërnuar stabilitetin makroekonomik të vendit, pra një politikë rrept fiskale që do të çonte në një shtim të menjëhershëm të tarëve buxhetore në thelb kërcënon dhe rrezikon që në periudhat që vijnë të ketë situatë më të vështira. Ndërkohë, për sa i përket modelit ekonomik, ekspertët deklarojnë se e rëndësishme për Shqipërinë është që të luftohet informaliteti dhe korrupsioni në institucione. Unë e shoh më tepër rolin e shtetit në drejtim të vendosjes rregullave të lojës, zbatimit të rregullave të lojës dhe përsosjet dhe thellimit të tregjeve. Problemi qëndron tek performanca atyre, tek llogaridhënia atyre, tek mënyra se si harmonizohen, bashkëndohen funksionet e këtyre institucioneve, tek mënyra se si përmbushen angazhimet e tyre ligjore, kushtetuese, politike e tjerë. Kohët e fundit shumë përfaqësues të Partisë Socialiste kanë akuzuar qeverinë Berisha për situatën e krijuar në buxhet, ndërkohë që edhe Banka e Shqipërisë ka konfirmuar se deficiti në vend ka pësuar rritje gjatë gjysmës së parë të këtij viti.